Ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, ka zhvilluar një vizitë pranë Njësisë Detare të Guardia di Finanza në Durrës. Diplomati është pritur nga ambasadori I shtetit italian. Vizita kishte si qëllim informimin mbi aktivitetet e misionit në Shqipëri dhe vijoi me një stimulim në det me mjete lëndruese të Guardia di Finanza. Ambasadoria vizitoi edhe sallën operative të autoritetit portual Durrës. Më pas udhtimi vijoi me mjetet detare të Guardia di Finanza për të treguar mënyrën e zhvillimit të veprimtarive kundër krimit organizuar në det të hapur. Gjatë vizitës, ambasadoria Yuri Kim theksoi rëndësinë e bashkëpunimit ndërkombëtar në luftën kundër krimit organizuar dhe trafikimit të lëndëve narkotike.